Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar më njëherë pas votimit të qeverisë dhe fjalës së Ramës në kuvent. Sipas Bashës, Rama ushtroi dhunë verbale ndaj opozitës. I dhunshëm, ushtrues i pashërueshëm i dhunës verbale, që është motra binjake e dhunës fizike. Deri sot, asnjë kryeministër në historinë e demokracisë sonë parlamentare nuk ishte dëgjuar t'i thoshte opozitës së vendit të tij: pretenduat se ushtrova dhunë, ju s'keni parë asgjë akoma. Zoti Rama nuk paska qenë duke dëgjuar. Me veshën e arsyes dhe vëmendjen e dur, oponencën tonë në funksion të përmirësimit programit tij. Siç shpresuam ne, por paska qenë duke u mbushur e duke i dhënë formë lehtësisë të tij, teksa nuk arrin duroj oponencën dhe kundërshtimin sy ndër sy. Parlamentarizmi. Kërcënimet e sotme në kuvent kundër opozitës nuk mund të mos na kujtojnë se Zoti Rama është recidivist, pra përsëritës. Me historitë e tij të njohura të dhunës në familje, të dhunës në bashki, gabon rënd Zoti Rama. Gabon rënd sepse populli, si do të votojë, vetëm këtë nuk pranon, që dhunohet opozita e tij, pasi e konsideron opozitën vlerë të pazëvendësueshme të demokracisë. Gabon rënd sepse Partia Demokratike është një kockë fort, e pafyshme. Kjo opozitë është pakëzuar e tillë dy dekada më parë, në betejën me regjimin më të egër komunist në Europë, dhe qëndron duke u ripërtërirë në këtë katedër të lartë guximit dhe vendosmërisë për të shërbyer pakthim demokracisë dhe qytetarëve shqiptarë, lirisë tyre. Në të kundërt, do të përballeni me pasoja që mund t'i merrni vetë me mend. Për të disa të nëherë, kryetari i ri i PD-s Lulzim Basha i ka bërë apel kryeministrit Rama që të ndalë revanshin që sipas tij ka marrë majoranca e re ndaj opozitës.